Rikthehemi në intervistën VIP me kryetarin e Ferizajt, Muharrem Svarqën. Pak më herët përmendet çështjen e votimit të demarkacionit njëri nga deputetët e Ferizajt, Adem Salihaj, ka kohë që deklarohet se nuk do të votojë këtë pikë në parlament, ndërkaq kryeministri dhe njëkohësisht kryetari i LDK-s Isa Mustafa ka deklaruar se bojkotuesit e demarkacionit brenda radhave të LDK-s nuk do të kandidojnë për zgjedhjet eventuale qendrore. A do ta propozoni në listë deputetëve për zgjedhjet e mundshme nacionale zotin Adem Salihaj? Unë mendoj që politika është një lloj menaxhimi dhe jo gjithherë ne e kemi aftësinë që ta menaxhojmë një situatë të caktuar në një moment të caktuar. Dhe këtu nuk bëjmë përjashtim asnjëri prej nesh. Prandaj edhe në këtë pjesë të menaxhimeve politike që ndërlidhen me aprovimin e projekteve të mëdha që ndërlidhen me funksionimin e shtetit, me procesin e integrimeve, me lëvizjen e lirë të qytetarëve të Kosovës, brenda kësaj demokracie që kemi ne të bresht, megjithatë mendoj që një pjesë e deputetëve ndaj të cilëve unë personalisht kam konsiderata shumë të larta, për shkak të kaluarës së tyre atdhetare, sepse nuk mund të kontestojmë emra të rëndësishëm të cilët kanë bërë mbi 10 vite burg, për shembull për lirinë e Kosovës, ose edhe kanë qenë pjesë e veprimtarisë patriotike në për gjitha rrethonat në për cilat ka kalu Kosova, por po ashtu do të pajtohemi të gjithë se brenda kandidaturave politike në një mënyrë të gjithë jemi produkt të partive politike. Prandaj edhe këtu bie obligimi që qëndrimet dhe veprimet e partisë përkundër mendimeve shpeshherë të kundërta që kemi, ndjejmë një obligim që ti respektojmë. Sepse kjo brenda të gjitha sistemeve demokratike ndodh edhe në shtetet e zhvilluara dhe s'ka asnjë arsye që të jetë ndryshe edhe në Kosovë. Rrjedhimisht unë mendoj që do të jetë çështje e strukturave të partisë, por çfarëdo veprimi që ne do të marrim, sepse ne edhe po që se kandidojmë njëri tjetrin këtu, kërkohen edhe disa filtra në nivel më të lartë të strukturave të partisë, për shembull edhe në kryesi të Lidhjes Demokratike, po edhe në Këshillin e Përgjithshëm të Lidhjes Demokratike. Ne do të veprojmë konform vendimeve që merren. Unë nuk jam idhtar as dashamiri marrjes së masave brenda partisë në një mënyrë një shtruarje të një problemi diferencues ndaj kuadrave të partisë, por jam idhtar i marrjes së vendimeve me konsenzus, me biseda paraprake, me arritjen e pëlqimit paraprak, duke njohur dobinë e veprimit në dobi të partisë, po edhe duke njohur edhe dëmet që mund të shkaktoj partisë ndonjë veprim eventual që bie ndesh me qëndrimet e partisë. Unë megjithatë mendoj që s'do të ketë nevojë që të diskutohet kjo çështje, sepse në momente të caktuara të gjithë deputetët reflektojnë ndryshe nga ajo që japin deklarata në opinion, siç edhe po ndodh sot, për shembull, PDK-ja shpesh herë po e ndërton platformën e veprimit të vet mbi bazën e deklaratave politike të disa deputetëve të Lidhjes Demokratike në Kuvendin e Republikës Kosovës, që mendoj që kjo nuk garanton ndonjë siguri që mund të ecet në atë mënyrë, sepse në momente të caktuara deputetët e Lidhjes Demokratike kanë një fanatizëm ndaj partisë dhe besoj që nuk do të veprojnë në dëm të partisë, sepse do të ishte iluzore që përmes deputetëve të LDK-s të krijohen hapësira dhe mundësi ta zëm që kryeparlamentari sotëm Kadri Veseli të bëhet kryeministër i ardhshëm, do të ishte naivitet total për Lidhjen Demokratike nëse krijon mundësi të tilla. Ndërkaq tek çështja e emocionit, për shembull e votbesimit, nëse ndodh në atë mënyrë, atëherë do të shihet që qytetarët do ta shohin kush është ai që nuk i zbaton marrëveshjet, që nuk i respekton marrëveshjet dhe ajo që ne mund të bëjmë veprime kundër njëri tjetrit pas shpinës. Në traditën tonë, qytetare dhe shqiptare, kombëtare, nuk është që partnerëve, për shembull, pas marrëveshjeve të vëhet
ndonjë ndërskamës kështu prapashpine. Opozita lokale në kuvend komunal, por edhe përmes konferencave për shtyp vazhdimisht ka akuzuar për keq menaxhim parove publike, për nepotizëm, punësime pa kritere, për mbi popullim të shërbimeve publike, ju kanë quajtur edhe shkelës të lirisë së shprehjes. Cila është arsyeja e këtyre akuzave që po e bëjnë, sa që ndrojnë ato? Unë realisht e respektoj opozitën, sepse opozita në një mënyrë do të dohej të konsideroj ashtu si që është çdo kohë në sistemet demokratike, si vrojtues dhe dhënësi i vrejtjeve ndaj pushtetit. Sa më shumë që ne kemi kontakte, për shembull, aq më mirë do të vepronim. Ne do të dohet të kishim një konsenzus, do të dohet të ishte i ndërtuar një konsenzus spaku për projekte madhore në komunën e Ferizajt që mos të shndërrohemi në pengesë të ndonjëri tjetrit, për shembull, sepse një pjesë e projekteve madhore nga qeveria e Republikës së Kosovës nuk vijnë në Ferizaj pikërisht për shkak të pengesave që i bëjnë njëri tjetrit. Prandaj edhe konsideroj që opozita do ta luajë rolin e vet konstruktiv, është në vlerësimin e tyre se si e vlerësojnë, por qytetarët janë ata të cilët me votën e tyre tregojnë se cili do të jetë sovrani, për shembull, që duhet me udhëheq me paron publike. Unë konsideroj që paroja publike është shpenzuar sipas parashikimeve. Opozita ka qenë pjesë e kuvendit kur janë aprovuar gjitha projektet në komunën e Ferizajt. Jemi të interesuar që të zhvillojmë një demokraci të brendshme. Në institucione kjo është e zhvilluar, s'ka asnjë dilemë, ne nuk jemi marrë me përjashtime nga puna për shkak të bindjeve politike. Të gjithë ata zyrtarë që kanë punuar në komunë punojnë edhe sot, me përjashtim që punojnë me një përkushtim pak më të madh, sepse secili duhet me ditë në këtë vend që ekziston masa e ndëshkimit për atë që punon, si edhe masa e shpërblimit për atë që punon më mirë se të tjerët. Unë jam i kënaqur me punën e të gjithë zyrtarëve që punojnë në komunën e Ferizajt, po ashtu jam i kënaqur me komunikimin që kemi, sepse ne nuk kemi ndonjë tension brenda vetës, ne gabime mund të bëjmë të gjithë, sepse tek e fundit nuk është askush i përsosur këtu, por është mirë që të punojmë si edhe me shoqërinë civile. Shoqëria civile e Ferizajt, grupe qytetarësh, mediat kanë pasur kritika se i përket menaxhimit të planeve hapësinore në Ferizaj. Në njërin anë janë kërkesat e qytetarëve për një jetë të rregullt, hapësira të bollshme, lëvizje, frymëmarrje të lirë, vende të rekreacionit, jetë qetë, ndërsa në anën tjetër përmendet më herët vijnë kërkesat nga industria e ndërtimit për kthim të atraktivitetit ekonomik të ndërtimit. Në këtë kërkim të balansimit të interesave, ka pasur refuzime nga ministrit përkatëse lidhur me aktet komunale që rregullojnë këtë fushë. Pse ka ndodhur këto lëshime? Janë kthyer akte në rishqyrtim një herë, dy herë. A ka vend për kritik, autokritik? Natyrisht që ka, gjithmonë ka vend për vetë kritik, por e konsideroj po ashtu që një pjesë e vendimeve që janë marrë përmes procedurave të kuvendit, shpesh herë nga mungesa e konsultimit paraprak, janë kaluar në kuvend, për shembull, për çështje shumë të thjeshta dhe janë rikthyer po ashtu për çështje shumë të thjeshta. Për shembull, nuk është normale, logjika që të aprovohet një vendim me shumicën e anëtarëve prezent kuvendit, për shembull kur rregulloria e përcakton edhe ligji tek dhënia e pronave që do të ishte shumica e anëtarëve të zgjedhur të kuvendit. Megjithse taksativisht, kështu në mënyrë decisive nuk e specifikon as është një interpretim i mundshëm. Po është çështje veç interpretimit, po. Por nuk i arsyetoj ata që nuk merren me studimin edhe të ligjeve në fuqi, por edhe me kërkimin e interpretimeve nga Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal, e cila është monitoruese e punëve të kuvendit. Të gjitha këto krijojnë një klimë jo të favorshme dhe krijojnë një bindje qytetare sikur për shembull pushteti me dashje i ka shkelur ligjet. Ne nuk ka asnjë rast që nuk kemi vepruar sipas rekomandimeve të Ministrisë së Administrimit Pushtetit Lokal, nëse është kërkuar kthimi në rishqyrtim, e kemi rishqyrtuar,
nëse është kërkuar kthimi në rivotim, po ashtu e kemi respektu, nëse është kërkuar që të respektojnë procedura tjera jashtë kuvendit, po ashtu i kemi plotësuar ato, sepse tek e fundit ne jemi të obliguar që të respektojmë rekomandimet që vijnë nga instanca më të larta, me këtë rast të segmenteve të Qeverisë së Republikës së Kosovës, siç është Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal. Krijimi i opinioneve shpeshherë negative, anti dokumenteve të rëndësishme, siç është plani zhvillimor komunal, më shumë ka një trajtim nga pozita opozitare ose nga pozita të krijimit të pakënaqësive të supozuara. Për shembull, sepse sot secili ka të drejtën që të jetë i angazhuar në planin zhvillimor komunal, i cili gjendet në debat publik, nëse rekomandimet që japin qytetarët nuk zën vend në planin zhvillimor, atëherë unë e marr përgjegjësinë. Ndërkaq jo tek propozuesi, sepse propozimi ka qenë një dokument i cili nuk garanton absolut që mund të shkojë i tillë në kuvend ose nuk garanton ta zënë maksimumin e ndryshimit. Me maksimum kuptojmë gjithçka. Vetëm në harmoni me kërkesat qytetare. Në disa intervista me banorë që kemi bërë në përlagje të ndryshme të qytetit, në mënyrë ad hoc, kemi pasë se procesi i hartimit planeve hapësinore sipas tyre, atyre qytetarëve nuk ishte aq transparent, pasi që ata shumë pak ose fare nuk kanë pas informacione çfarë po ndodh me pronat e tyre edhe me zhvillimin e gjithë bashkëm qytetit. Pse ka ndodhur këto ngjecje për të siguruar një informim cilësor dhe të bollshëm me ta? Pse s'është komunikuar direkt me ta? Pse drejtoria nuk ka bë komunikim drejt për drejt me në shtëpi në shtëpi? Qeveria komunale, cilën e kryesojon, është shumë e interesuar që gjithë qytetarët e komunës së Ferizajt të jenë bashkë pjesëmarrës në vendimarrje. Nuk ka mundësi qytetarët që të mos jenë vendimarrës ose të jenë vendimarrës në rast ata nuk i përgjigjen kërkesave publike për debate publike. Ose nëse nuk e dinë. Për që nuk e dinë, kjo nuk është arsye, sepse janë të obliguar ta dinë. Qytetarët në rast se ne i kemi informuar përmes mjeteve të informimit, ashtu siç e parashojnë rregullat, përmes shpalljeve, ne nuk kërkon taksativisht që duhet mi dërgu secilit ftesë shtëpi për shtëpi që me marr pjesë në debat. Edhe nuk pretendojmë që ne do të kemi mundësi që të kemi, për shembull, mbi 90% ose 100% qytetarëve të kënaqur, por ne jemi të interesuar që kërkesat e qytetarëve të inkorporojmë në planin zhvillimor komunal, i cili ka një afat 8 vjeçar, është një nga dokumentet më të rëndësishme i cili mund të aprovohet në këtë qeverisje, edhe besoj që shpreh vetëm kahjet, orientimet e zhvillimit të komunës së Ferizajt, të cilat nuk parasupozojnë rregullimet e planeve rregulluese detale urbane, të cilat rregullohen me harta zonale. Interpretime tjera janë interpretime për konsume, për nevoja të përditshme dhe nuk i bëjnë mirë krijimit të opinionit publik për këtë dokument të rëndësishëm. Shpeshherë për fatkeq, ky plan ka krijuar përplasje mes individëve që mbrojnë interesa ndoshta të ndërtimtarëve, që nuk do të thotë që është qëllimi i tyre, por në opinion është krijuar ky paragjykim. Prandaj edhe ne s'mund të mbesim prej e këtyre refleksioneve, por ne do t'i japim hapësirë dhe mundësi inkorporimit në debat publik të klasës intelektuale të komunës së Ferizajt, e cila në mënyrë profesionale do ta analizoj me vëmendje, me korrektësi dhe me saktësi secilin kant të qytetit, sepse ky qytet është i gjithë neve. Nuk ka absolut askush të drejta më shumë në këtë qytet se sa çdo qytetar që nuk është i përfshim në këtë plan zhvillimor. Plani zhvillimor nuk bëhet për interesat kryetarit, as për interesat qeverisë komunale. Plani zhvillimor komunal bëhet për interesat qytetarëve, sepse tek e fundit kërkush nuk garanton që kjo qeveri do t'i përjetojë të mirat e atij plani, qoftë edhe nëse e realizon për vetë. Pasi që gjatë 8 vjet, sepse dy administrata realisht 8 vjeçar. Domethënë, po 2 legjislatura do dojë të kalonin edhe të punonin sipas këtij plani. Çështja tjetër është se ne a kemi arritur që ta inkorporojmë tërë trunin
trurin e qytetit Ferizajt në dobi të nxjerrjes së këtij plani për interes qytetar për 8 vjetët e ardhshme. Për shembull, ne kemi trashëguar orientime nga më të ndryshmet për kohjet e orientimit zhvillimit qytetit. Ne kemi pas nga para lufta, nga socializmi, që ka qenë produkt ekspertëve shqiptarë, për shembull në drejtim të Lloshkoborës, një projekt për 15.000 banor, mirë po, disa ekspertë mendojnë që atë e ka shkel koha, disa mendojnë që mund të diskutojmë pas 8 vjetëve, që në fakt neve nuk na lejohet edhe më tutje që të eksperimentojnë me tokën më pjellore, për shembull që ta orientojmë qytetin të ndërtohet në drejtim të tokave të bukës. Thjesht të gjitha investimet ku janë bërë po tregojnë që aty ku ndërtohet rruga, aty orientohet biznesi. Prandaj do të ishte mirë që ne të kemi një mundësi që ta orientojmë zhvillimin e qytetit, pa pretenduar se po zgjidhim, për shembull, shkallën e koeficientit të ndërtimit, të etazhitetit, strukturën e brendshme e tjera. Unë e them me përgjegjësi që ne kemi krijuar hapësira publike, kemi krijuar edhe parqe, dhe jemi në rrugë të mirë që ta zgjidhim problemin e parkingjeve nëntoksore përmes edhe inkorporimit të tyre në planin zhvillimor, por edhe përmes partneritetit publiko-privat, sepse ne i kemi kalu procedurat e kuvendet për ndërtimin e 2 parkingjeve nëntoksore, një tek nyja ku fillon rruga Brajma Demi, në anën e Majt, tek kinoja dhe shkolla e bujqësisë, në drejtim të sallës sporteve, për 2.000 parkingje, si edhe tek spitali i sotëm ku ekziston, ku ka qenë qerdhja e vjetër e fëmijëve ardhmëria jone, e cila është disloku tash tek pastërtia, edhe aty parashojmë që të ndërtojmë 1.000 parkingje për automjete. Po ashtu në planin zhvillimor, orientimet tona janë për transferimin e komunës ku ekziston shkolla Xhan Sereqi, për rënimin e shkollës së Xhan Sereqit dhe aty të krijojmë parkingje nëntoksore dhe krijimin e hapësirave të gjelbërta, shtetitore të ndryshme, por edhe krijimin e mundësisë që nxënësit e shkollës Xhan Sereqi të vijojnë mësimet tek gjimnazi Shaban Hashani, ndërkaq gjimnazi Shaban Hashani do të dislokohet te Eurogoma. Këto janë disa orientime që japin frymë edhe më shumë qytetit dhe krijojnë mundësi më të shumta edhe të integrimit të qytetit. Kanë koinciduar me planin zhvillimor komunal edhe 2 projekte cilat realisht janë nevoje kohës edhe qytetarëve që i kanë identifikuar edhe bizneset, është qasja në autostradë dhe me përmendet më herët hekurudhën. Me plan zhvillimor në propozim është që qasja në autostradë të bëhet prej Fitores deri në Bibaj, ashtu që ndron në hartën e rrugëve të planit aktual zhvillimor komunal, ndërkohë e dim dedikimin e juaj që edhe përkushtimin e juaj që të bëhet një lidhje më e shkurt, më drejt për drejt e Ferizajt në autostradë, lidhja e dytë. Po ashtu, për punën hekurudhës, në skenarin e propozuar parashihet që hekurudha të mbetet kështu me mundësi të modifikimit më vonë. Çka do të bëhet me këto 2 projekte? Këto projekte realisht janë në kompetencë ekskluzive të Qeverisë së Republikës së Kosovës, te kalojnë kompetencat e komunës. Unë si kryetar komune kam bërë maksimumin, sepse për secilin projekt për këtyre kam bërë kërkesa të vazhdueshme, kam pas kontakte. A keni hapësirë hala me bë më shumë? Kam kontakte edhe me biznese, edhe me kryeministrin e Republikës së Kosovës. Sot mund t'ju konfirmoj që ka pas një mbledhje komisionin ndërministror për krijimin e një kyçje në autostradë. Nga ministrat e PDK-s është refuzuar për çështje teknike, por unë konsideroj që brenda 2 javëve kjo do të konkretizohet. Nëse nuk arrihet, do të mbetet në ndërgjegjen e atyre që punojnë për me pengu këtë qytet edhe këtë projekt, ndërkaq që për çështjet të trajtimit të hekurudhës dhe futjen e saj nën tokën, jam i sigurt që studimi i fizibilitetit do të arrihet, ka një konfirmim edhe nga kryeministri, po edhe nga Ministri i Infrastrukturës, zoti Lutfi Zharku, siç ka pas konfirmim edhe për qasjen në autostradë. Tash jemi para... A do t'i inkorporojmë këtu si pjesë në kuadër të planit zhvillimor komunal? Këto do të inkorporohen, por lufta që bëhet për rënimin e kësaj qeverie nuk garanton zbatimin e këtyre projekteve. Po ashtu ne po shpresojmë që
hekurudha përfundimisht të jetë ajo e cila integron qytetin, a mund ta merrni me mend për shembull që përgjatë tërë vijës hekurudhore të krijohen mundësi për zgjerimin e rrugës me 4 kursi dhe aplikimin e një shtetitore e cila do të integrohej qoftë me parkun që do të ndërtohet në Xhan Sereç, atje tek shkolla Xhan Sereçi, edhe me pjesë të sheshit të qytetit. Ne po e mbyllim qytetin në mënyrë që t'i japim mundësi zhvillimit ekonomik, sepse askush nuk e ndal automjetin për me ble gjëra për shembull që ofron qendra e komunës së Ferizajt. Ata që blejnë do të ecin kam. Ne po ju krijojmë mundësi që me ndërtimin e parkingjeve nëntoksore të ruhet edhe zona urbane, po edhe të mbrohet ambienti nga gazrat që lirohen përmes automjeteve, sepse tek e fundit këtë mundësi na ofron këtë qytet edhe ne do ta shfrytëzojmë. Se përket mediave, Kuvendi Ferizajt pa të miratuar pakun e vendimeve për televizionet lokale dhe për operatorët kabllor preferencial në komunën tonë, por që nga atëherë, pra dikur nga tetori, nëntori vitit kalum, nuk është vërejtur ndonjë lëvizje dukshme e ekzekutivit, cili është fati i atij vendimi komunal. A do të ekzekutohet? Ne nuk kemi pas asnjë mundësi më shumë se sot i njoftojmë ata. Tek e fundit operatorët ekonomik që merren me telekomunikacion nuk garantojnë ndonjë qasje të drejtë për drejtë komunës, ata kanë kontrata me ministritë përkatëse. Unë do të insistoj në vazhdimsi që televizionet lokale që janë krijues të opinionit publik qytetar në komunën e Ferizajt të kenë hapësirë të mjaftueshme të veprimit dhe të jenë të renditura sipas fuqisë së tyre të shikueshmërisë. Unë jam shumë i sigurt që ajo komponent, ai kriter nuk është zbatuar gjermëtane. Kjo ka qenë edhe arsyeja që ne kemi bërë një letër proteste në një mënyrë gati edhe kërcënuese, por që në fakt nuk kemi bërë më shumë. Kjo s'do të thotë që ne nuk do të insistojmë edhe më tutje që kjo renditje e televizioneve tona të jetë konform fuqisë ekonomike të komunës së Ferizajt dhe shikueshmërisë dhe qytetarëve që dhe një vend rëndësishëm në përgjithësi. Në fund të emisionit, cilat janë projektet e rëndësishme që mund të na shpalosësh sonte për komunën e Ferizajt? Që do të ndodhin gjatë këtij viti. Betëm te insistimi që të ndërtohet fabrika ujit të Pjes me një kosto prej 5.125.000 euro përmes kredive të buta nga qeveria e Austrisë. Pritet vetëm një letër konfirmimi nga Ministria e Integrimeve dhe Ministria e Punëve të Brendshme, qeveria e Republikës së Kosovës. Jo, në qeveri ratifikohet. Kredit janë aprovu, janë ratifikuar në kuvend. Unë po ashtu insistoj që nga qeveria e Hungarisë të jemi përfitues të kredis prej 25 milion euro për ndërtimin e fabrikës për trajtimin e ujrave të zeza në fshatin Gurz. Ka filluar procedura shpërndësimeve atje. Do të bëj përpjekje që ta bëjmë shpërndësimin e pjesës fabrikës së gypave për krijimin e mundësive për përfundimin e projektit me 4 kursi dhe a keni nisë negociatat me Po, i kemi filluar negociatat, ka një sjellje shumë korrekte të pronarëve të pasollëve nga fabrika gypave. Unë jam i sigurt që ne nuk do ta kemi mundësinë për disa vite që ta paguajmë atë obligim, por unë shpresoj, ashtu siç jemi marrë vesh me kryeministrin e Republikës Kosovës, që ne t'i dorëzojmë qeverisë elaboratin në mënyrë që ata ta paguajnë. Po ashtu mbetëm tek kërkesat për qasje në autostradë, për trajtim të kurudhës dhe për zgjidhjen e lidhjes së 2 autostradave, të cilat do të jepnin frymë dhe shpirt edhe më të madh zhvillimit komunës së Ferizajt, sepse do të krijonin mundësi për qarkullim të lirë edhe të banorëve të republikave tjera, qoftë nga Maqedonia, qoftë nga Lugina e Preshevës, Bujanosit e Medvegjës, që do të merrnin rrugë për Adriatik, qoftë për Shqipëri, qoftë për Malzi, dhe detyrimisht do të kalonin nëpër komunën e Ferizajt. Unë mendoj që komuna e Ferizajt do të mbetet si sinonim i zhvillimit për periudhën e ardhshme dhe do të jetë një nga qytetet konkurrente, ashtu siç është parapar edhe nga kronikanët që kanë shënuar fillimet e ndërtimit të këtij qyteti. Për shembull, vetëm 25 vjet pas fillimit të ndërtimit diku në vitin 1873, kronikanët shënojnë se po ndërtohet një qytet i ri, një qytet i cili do të jetë konkurrent për Prishtinën dhe Shkupin.
dhe i cili tash pas 25 vjetë për shembull që ka filluar ndërtohet me 1873, dikon vitin 1898 i kishte 400 shtëpi e 150 dyqane. Në kohën kur largësia e qytetit Ferizajt nga qendra tjera është mot me hapa të bujve, si mjet transporti që janë përdor, edhe besoj që parashikimet e atyre kronikanëve ka ardhur koha që të realizohen tash. Unë i dëshiroj gjithë qytetarëve që t'jenë pjesë rrjedhëse e marrjes së vendimeve në komunën e Ferizajt, i ftoj që të punojnë për realizimin e synimeve dhe objektivave të qeverisë komunale, të cilat janë në dobi të interesit tonë të përgjithshëm, janë në dobi të fëmijëve tonë, të pasardhësve tonë, në mënyrë që secili prej nesh ta realizojë atë misionin e vet që ja ka fal koha, ja ka dhënë mundësinë, për shembull, qoftë vota popullore, qoftë vota zgjedhore, domethënë, qoftë emrimi në ndonjë pozitë të rëndësishme, cilën sot ndonjëherë prej nesh e ushtron në dobi të Ferizajt ose si Ferizaja si figurë përfaqësuese që përfaqëson Ferizajin qoftë në Kuvendin e Republikës së Kosovës, qoftë në qeveri. Unë mendoj që Ferizajasit meritojnë shumë më shumë, por kohëve të fundit në një mënyrë është kthy interesimi dhe është kthy koka ka Ferizajt, përkundër asaj që Ferizaj ka bart hipoteka të tjerëve për një kohë të gjatë. Kryetar, faleminderit për kohën tënde dhe për pjesëmarrjen në intervistën VIP. Ishte kënaqësi, faleminderit. Teleshikues të nderuar, me ne ishte kryetari i komunës së Ferizajt, Muharrem Svarqa. Ju faleminderit për vëmendje.